për të parë nuk do ndjekim rendin kronologjik, do mundohemi të shkojmë bazë të hierarkisë politike të tyre. Le të nisim me qenë se i kemi pamjen plota çfarë ndodhi me atentatin e Sali Berishës në shkallur të Durrësit në 4 qershor 1997. Më nxjerr pak 18-ën, të lutem. 18-a. Momenti atentatit ndaj president Republikës Sali Berisha në Shkallnur në 4 qershor të vitit 1997, kur një njeri quajtur Ilir Çeta, që vinte nga emigracioni në Greqi, mos gaboj, apo jo Ferdinand, qelloi me një granat ndaj presidentit në një moment, në një miting elektoral. Truproja dhe mbrojtën, do ta shohim pas edhe kur tecim, e mbrojtën me trup dhe për fatin e të gjithë pranishëmve, sepse numri ishte shumë i madh i pjesëmarrësve, mund të kthehej në një masakër, granata nuk shpërtheu.